në ajo që preku Zoti Dervishi në ngjarje në Pogradecit. Këqyrje skandaloze e vendit të ngjarjes. Këqyrje e cila një studenti i akademisë të rendit publik në rast se e bën, do duhet mos ta kaloj kohën shkollën kurrë. Por, kemi një cilësim juridik të veprës për referim nga anë e policisë korrekt për momentin e ndodhjes së ngjarjes dhe kemi një rikualifikim skandaloz të prokurorisë dhe kemi një përgjigje çuditërse të gjykatës se ç'lidhje kishte gjykata në ngjarjen e Pogradecit, unë sot sa rrita kuptoj, megjithatë e tej kalojmë për të kuptuar që organet lisbatuese mbyten në Shqipëri me një pikë ujë. Këtu jemi shumë dakord. Ferdinand, në fillim të emisionit don ti përmendje si një nga ngjarjet e bushme atë dhunën e ushtruar nga dy gra nda një gruaje tjetër, të cila don e shpërfytyruan. Ndërkohë kemi një tjetër krim në Korsh që ka një tjetër shpërfytyrim të feminilitetit, don që burri e lyen me benzinë dhe i vë zjarrin gruas don. Pse kjo ka një shpjegim kjo e gërsi, kjo barbari? Janë dy ngjarje që motivet dhe gjërat janë pak të ndryshme, po të vim të kjo ngjarje e dytë që ju thoni, është shumë e thjesht për ta kuptuar, dhe pra është problemi që ne kemi si shoqëri, relativisht e pa është filluar, që mashkulli përgjithsisht, mashkulli shqiptar, machua shqiptar që vjen në trashgohet ajo brez pas brezi, mënyra se si ne sillemi në familje, se çfarë pozicioni ka mashkulli në familje, është trajtimi i femrës si pron. Pra ti je imja, do jesh gjithmonë imja, tu s'të gëzon dikush tjetër, aty është e kundërta atë bllok në bllok. Po pse ky shpërfytyrim don, sepse atë rastin e parë don e goditën don për ta shpërfytyruar, për t'i prerë, për t'i prekur, për t'i shkatruar feminitetin. I njëti rast don i dyti për... Ferdinand, jemi shoqëri e dhunshme. Në çdo hap ka dhun, në çdo cep ka dhun, në çdo cep ka bullizim, në çdo konflikt ordiner zgjidhet vetëm me forcë dhe me dhun në Shqipëri. Të fillon që nga parlamenti. Po pra, në çdo cep tash, nuk e përjashtova nga asnjë vend. Nuk është një shoqëri që reflekton butësi. Nuk e reflektojmë, nuk jemi. Çtu marr një shembull, isha 10 ditë në Gjermani dhe u bëra i bardh. Dhe shikoja vetën e pasqyrë pse u bëra unë i bardhë. Sepse më kishte ik stresi. Erdha në Shqipëri, 4 ditë ndënja një sërish i bardhë, dhe pas 4 ditë u shkoqa prapë. Po mos qe dhe vak plazhi, Ferdinand. Jo, qe vak plazhi. Është stresi që ne kemi të pranishëm gjatë gjithë kohës. Kjo është, ajo, nuk ka ndryshim. Që të them, kjo është, pra, edhe njerë, të vim tek rasti i shëmtimit i djegjes së partneres, është konsiderimi si pron. Konsiderimi si pron i saj. Pra nuk ke asnjë gjë tjetër. Shqipa nuk donte ta linte të ndahej nga ajo, ajo tentonte të largohej dhe ky nuk e duronte këtë fakt. Domethënë është një histori tipike e ngjashme që është parë edhe më parë. Ai nuk ka edukimin, si thua, kulturën minimale të jetesës në shoqërinë njerëzore të nivelit tanishëm. Që ka divorc, vëlla. Ka divorcë, ndajnë gjërat, nuk ka asë një turp, nuk e di atë rast, si kur gruaja aty të ketë rathtuar. Asë një turp nuk ka, se kanë dhe problemin e turpit, që unë këte e vrasë se kjo më të rathtoj mua. Më kupton? Dhe unë këtu vendosa të nderin vend, jo. Nuk merë asë një gjë, divorci ty të nderonë, edhe për endave, bashkëshorten, të rathtoj endave të i prapje nderuar, nuk ka asë një filë. Po kur këtë e bën edhe... Skepse i mërë të jetën asaj. Po kur këtë e bën edhe efektivi policisë, Zoti Dervishi? Unë mes Tiranës, është një ngjarje tjetër që ne nuk e përmendëm. Jo vetëm kaq, por kishte edhe një problem tjetër ai efektivi policisë. I shokët e vetë dinin konfliktin. Bën edhe ata pjesëmarrës në pak apo shumë në gjithë të histori. Ata e dinin dhe se kishin për rastin e duke fërë ndalim. Flas për rastin në zonën e komunës Parisit, që një efektiv policie që lloi në drejtim të një burri që dyshonte se kishte krijuar marrëdhënie me bashkëshorten. Pra, ai e përmendi pak Zoti Dervishi pak më herët për një rast tjetër, pra, ai nuk merret me vet personin e tij, me atë që ka marrëdhënie direkte për t'i kërkuar deri diku llogari, se çfarë ka ndodhur, pse ka ndodhur dhe pse e ke bër, por shkon dhe tenton për ta plagosur. Kemi tendencë si shoqëri. Pra, ngjarja në fjalën mendoj që bëhet më e rëndë të qenit një efektiv policie, pra që ti ke një armë në xhep dhe ti
nuk je njëri ka që i ftohtë sa ta gjykosh se kjo gjëja është e gabuar, dhe nëse ka ndodhur fakti, pra nëse realisht ka ndodhur tradhtia ti ke një divorcë, ke një ndarje normale, por nuk e bën ti këtë. Pra i efektiv policia dhe shkon e qëllon në drejtim të dashnorit të gruas, nëse mund ta themi në zhargon të drejtë. Pra, ka në tërsi një situatë që unë kam përshtypjen që ndërlidhet me mënyrën se si ne jemi edukuar dhe me mënyrën se si në një farë forme ne jetojmë. Pra jemi në tërsi një shoqëri e dhunshme që gjërat duam t'i rregullojmë me dhunë, me vrasje, me plumba. Pra, për këtë arsye mëse se ndodhen. Arman? Është fatkeqësi e madhe, unë pajtohem me faktin që fatkeqësisht e ripërsëris, gruaja shumë herë nga partnerët, nga bashkëshortët, ndodhë rëndom kjo, vjen keq që e them, por besoj është realitet shqiptar, konsiderohet si pronë. Kjo nuk është ndër gjitha vitet që unë raportoj mbi kronikën e zezë, mbi krimin familje, janë me 10 në fakt rastet e krimeve në familje, me jetë të humbura, gratë vrara nga bashkëshortët e tyre, nga partnerët e tyre, dhe në disa nga këto raste, që janë jo të pakta, arsye ka qenë pikrisht burrat cilët nuk e pranojnë dot ndarjen, nuk e gëlltisin dot ndarjen, edhe në rastet kur kanë nisur procedura divorci, apo ka qënë në plan divorci, e kanë zgjidhur me marrjen e jetës partnerës tyre dhe absolutisht në rrugë tjera. Qështje sociale, është qështje psikologike, është qështje tradite, është qështje do në përse, se si reagon shumë. A i kanë vjetra mënyra, do në përse pikërisht ashtë të fytyrojnë. Babaramo, do më lejosh më fale u gjenë. Rasti i Goxharës, me që është rasti më i freskë,